Europa po përballet me një val të ftohtë të ashpër që ka sjellë dëbor të dendur, akull dhe rreshje të bollshme shiu, duke shkaktuar vdekje, përmbytje dhe ndërprerje masive të transportit dhe energjisë elektrike. Që nga rënja e temperaturave të hënën, 5 persona kanë humbur jetën në Francë dhe një grua gjithashtu në Bosnjë-Hercegovinë. Në Francë, 3 aksidente të lidhura me akullin e zi në jug-perëndim shkaktuan 3 viktima të hënën në mëngjes, ndërsa një shofer taksie humbi jetën pasi makina e tij ra në lum pranë Parisit. Në Bosnjë, një grua vdiq pasi një pemë u shem nga pesha e borës në kryeqytetin Sarajev, ku rreshjet e të borës arritën rreth 40 cm gjatë fundjavës. Ndërkohë, Holanda po përballet me ndërprerje të mëdha në transportin ajror dhe kurudhor. Aeroporti Schiphol në Amsterdam pezulloi rreth 600 fluturime, ndërsa aviokompania KLM raportoi mungesë të lëngut për heqjen e akullit nga avionët. Hekurudha kombëtare kufizoi shërbimet dhe I kërkoi qytetarëve të udhëtojnë vetëm në rast emergjence. Edhe Italia dhe sidomos kryeqyteti Rom nuk I shpëtuan motit të egër. Rreshjet e shumta kanë rritur nivelin e lumit Tiber, duke kufizuar aksesin në parqe dhe duke sjellë rrezik nga pemët e rëna. Bore lehtë dhe temperatura nën zero preku pjesë të veriut dhe qendrës së vendit, duke sjellë gëzim për skiatorët, por vështirësi për udhëtarët dhe banorët lokal. Mbretëria e Bashkuar nga ana tjetër përjetoi një tjetër val të ftohtë, me temperatura deri në -12.5 gradë Celsius dhe dëbora që bllokoi rrugë, hekurudha dhe aeroporte. Qindra shkolla u mbyllën, ndërsa autoritetet shpallën situatë kritike në veri të Skocisë, duke kërkuar ndihmën e ushtrisë për pastrimin e borës dhe shpërndarjen e furnizimeve. Ballkani u godit nga një kombinim rreshje shiu të dendura dhe bore, duke shkaktuar përmbytje, ndërprerje të furnizimit me energji dhe ujë, si dhe pengesa në trafikun rrugor. Europa po përballet kështu me një dimër të ashpër, ndërsa autoritetet paralajmërojnë qytetarët të jenë të kujdesshëm dhe të kufizojnë lëvizjet vetëm për nevoja të domosdoshme.